Shqiptari nga Kosova bëhet heroi në Sloveni, jep bukë falas për të prekurit nga përmbytjet. Një Shqiptar nga Kosova pronari një fure buke është bërë heroi i këtyre ditëve të vështira në Sloveni. Ku si pasoj e motit të kesh, përmbytjet masive kanë izoluar qindra banorë në përshtëpit e tyre. Iriu është gjendur pranë të gjitha tyre që ka nevoj në këto ditë të vështira duke ju ofruar bukë falas. Si rjedhoj, Alban me Maqaj është bërë tema e ditës në media slovene. Shqiptari nga Kosova u ofron falas bukë të gjitha tyre që ka nevoj dhe fura punon 24 orë. Nëse keni nevoj për ndim, fura jon ndodhet në Novi Mesto, ne jemi të gatshëm t'i ndihmojmë të gjithë, ata që janë në gjendje të vështirë për shkak të shiut të dendur dhe përmbytjeve. Nëse keni nevoj për një sasi më të madhe, na njoftoni pak më herët. Mund të bëjmë 500 copa buke brenda 2 orëve dhe të gjitha janë nga ne, pra është falas, thuhet në njoftimin e pronarit.